Unë do doja që në studio të na bashkoj edhe eftuara ime e dytë, nuk e di nëse ju e njihni personalisht, nëse keni raporte të mira me të, po ta prezantoj mirë dhe pasaj ta pyesim edhe atë. Vjen në studion time, në fakt kishte një CV aq të pasur, aq të gjerë, saqë domethënë nga ta dije nga ta lije, po unë po e prezantoj vetëm si zëdhënësja e Partisë Demokratike Ina Zhuka. Mirëserdhe. Sa e këndshme dhe sa e ëmbël, Ina. Faleminderit shumë që bësh pjesë e studios time. Shumë kënaqësi. Drejtor. Jo, më falë, si u drejtove? Drejtor. Pse drejtor? Drejtor i gazetës Telegrafu, unë dhe shkruaj. Me dërtet ti e pjesë e Telegrafit? Kam shkruajtur më përpara se isha me angazhimin full time në politikë, shkruaja edhe ekskluzivisht për Telegrafin, dhe tani reflekton lajmet politike shumë mirë. Do të thënë nga raporti drejtor dhe nën punëse tani? Jo, s'kam qenë në njerë në punë. Jo, nën punëse ka qenë thjeshtësi dhe materialet, dhe ishe kënaqësi dhe për ne, sepse është momenti që brezi i ri, politikanët e ri, si që është dhe karriera e zonjushinës, ka shumë nevoj që të reflektohet në shtypin e përdiqëm, në medjet e përdiqëm, edhe për të larguar qik nga politika tradicionale, por që ne tham që me qëtë se do gratuojmë, do të harrojmë politikët se nuk shkon, ajo është për më mbrapa, por plus, ana tjetër është që edhe ne kemi dhe bashkëpunimin e përdiqëm në përmjet komunikimit me zyrën e shtypit, si që kemi edhe me gjitha institucionet shtetërore, qeveritare dhe partijake, dhe në rasin konkret, me përfaqësuesen më dinjitoze të opozitës, dhe një zhë. Unë i thash, paske ka peshkun e matë sonë, se ka si e salmon. Bërgjë më abeti mi disë medias edhe politikës njerë, që zhjenë kështu me kusira, me tenqerë, me pësira, me pesh. Në fakt, kjo është për humor, sepse në famë që politika s'ka vënd fare të guzhina, jarrojnë të gjithë. Po me qenë se unë zgjodha salmonin, për kuriozitet, për erë parë, salmoni është përdorur pikrisht në Amerikë, diku para viteve 1800, është përdorur dhe është përdorur nga indianët dhe pasaj e Amerikanët e futën në stilin e tyre tjetesës dhe më vonë norvegjezët dhe skocezët. Imagino pak. Jemi i fiks në temë. Ka ardhur peshku që ndihë. Ndaj të ambasadori, peshku ma, peshku ma. Jo, Lidhja është e saktu me disë tre personajëve që ju përshini me ekranin. Mama zbulove pulle. Të shoqi ke para aprirë dhe se të stëme. E vura të zjetë pak, se është më mjë kur zjetë pak në pak. Edhe receta është me pulë, edhe sepse ëngjëlli e kishte me peshkë edhe mos të sillni gjëra të ngjashme. Është një recetë që do ta shikoni, është e thjeshtë, mesdhetare, mund ta bëjnë kushdo, se fakt unë kur ndjek emisionin e gatimit dhe i ndjek dhe emisionin tuaj, po dhe kur isha e vogël ndiqja italiane. Edhe më pëlqejnë recetat që mund t'i bëjnë edhe anvisat në shtëpi. Po, me gjëra praktike që t'i japim një mendim si t'u është. Ku shikoja në njerë edhe të ju dhe t'i marim kuskus, marim këshu, marim mashu, është shumë e vështirë që ato në për Shqipëri të gjenë këto loj ingredientës që janë më shumë të kultivuar në kërë qytetë, në për supermarketet të rëndësishme, se sa të gjënde në shdo fshatë apo në shdo qytetë Tiranës. Kurse receta që ne do bëjmë sot është e zakonët me domate, me speca, me djathë, me kostë, gjëra që gjënden edhe janë shumë polajshme, me lehtësi dhe janë të shishme dhe të mira dhe unë e gatuaj vërtet këto edhe në shpi. Ndryshe nga Angjëlli që thot gatuaj vetëm do njëherë para ditë, unë gatuaj çdo ditë. Ah, oke. Po, unë gatuaj çdo ditë, unë bashketoj edhe gatuaj për partnerin, në fakt gatuaj në darkë, sepse në mëngjes duhet ikë dhe lëtë gjellën e drekës që nga darka. Po, them se nuk i unë dhe ato vderat, sepse është edhe vonë në darkë, edhe pas taj dreka vje shumë shpejt orën 12. A të kap stresi në darkë, më ishtu gatuaj për nesër? Po, është kapu e tja. Ja, është mase. Edhe pyes edhe familjen, po qa do ti, qa duash, të daj nuk të lecon fare punën që të kërkoj në një gjë, se kur kërkon është më mirë, se e di qa do bërë. E, kjo është neglizhenca, dhe qa të duash ti, ta le të hajë për zjedhjen, po ku që zjedhja. Edhe kam që këtë stres, se duha dhe të bëj gjyra të ndryshme, edhe të mos përseris, gjyra për shumë që edhe të kemi dhe atë kombinimin e ushqimeve tata, për shumë me supra, që bërë e sot risotto, nëse s'mund të bësh makarona, se s'mund të t'i bërë gjyra... Të mos bësh e përstëritur edhe, po zbëfutar. Këto gatimet shqiptare kam më me vështirësi, po shushur zotit mami është e mërkullushme të këto, mi shkruan edhe me mesaj në një, kur kam bërë për erë të parë fasule, e kisha në qikë vështirës, e s'kisha bërë, e s'pëshkon të mëndja. Edhe mami me erë këto, i dhe kështë shumë pastrojë. Ta kishtë e zbardhur të gjithë. Ma kështë e zbardhur, i thashë, këto që më qonë ti mua, unë do t'i mdej, do t'i bëj një liber, pas taj se i kishtë shkuar. Po zdo ishte kështë, do i vje në ndime dhe ambisa, dhe si skutohet. Mirë, Ina, paka shumë recetën të ndë e zbuluam.